Faleminderit shumë për këtë prezantim. Është vërtet një moment i rëndësishëm për shkollën tonë, sepse bëhet fjalë për një fazë të re dhe një transformim radikal në qasjen ndaj shkollës, por edhe në marrëdhëniet mes mësuesve, nxënësve, prindërve dhe në raportin e të tre këtyre komponentëve themelor me dijen që duhet garantoj shkolla për fëmijët dhe nxënësit. Është një fazë e parë e një transformimi që kujtoj se kur ne e propozuam në kuadrin e ideve të reja për shkollën, pati shumë njerëz që e panë me shumë skepticizëm, pati tjerë që nuk nguruan të shprejnë cinizmin e zakonshëm në këto raste, por ja ku jemi sot përpara një fakti të kryer që puna ka filluar konkretisht, që 60 shkolla do të përfshihen në këtë program tërësisht revolucionarizues për shkollën, që afro 47.000 nxënës dhe mbi 2.000 mësues do të jenë pjesa e parë e këtij projekti gjithëpërfshirës për nxënësit dhe mësuesit, dhe që praktikisht në 3 vjet të gjitha gjimnazet e vendit ton do të kalojnë nga faza ku gjenden sot në këtë fazë të re ku sot u prezantuam me të gjitha risitë dhe sfidat. Sigurisht që nuk është e lehtë dhe këtu ka një problem kryesor, besoj unë, që për herë të parë nuk janë nxënësit halli, po janë mësuesit, sepse nxënësit e kanë shumë të thjeshtë që ta thithin të gjithë botën e teknologjisë së re, ndërkohë që mësuesit e kanë më të vështirë dhe trajnimi i mësuesve në këtë proces është një sfidë e madhe, ashtu si kundër dhe vënia e mësuesve në dispozicion të procesi me dije të plota është një sfidë e madhe. Dhe këtu vim të pjesa tjetër që me drejt ministri anëvizoi. Problemi i teknologjisë nuk është sa investojmë në kompjutera, sa investojmë në infrastrukturë, por sa këto investime janë të lidhura me dijen dhe me aftësinë për ta përdorur të infrastrukturë. Dhe faktikisht është përtarur keq që investime në teknologji janë bërë, por kanë rezultuar me impact zero, madje me impact negativ për shkak të gropave që kanë lënë në financat e Ministrisë Arsimit dhe financat e shtetit, për shkak se nuk janë shoqëruar me trajnime dhe me aftësimin e domosdoshëm të atyre që do t'i përdorin këto mjete në funksion të dijes. Dhe e fundit, unë besoj që ky është një transformim radikal që do të sjell shumë të mira, por ajo që unë shoh si të mirën e madhe dhe kryesoren është se do të krijojë një lidhje të re dhe shumë transparente mes asaj që ndodh në marrëdhëniet mes një nxënësi dhe një mësuesi, në marrëdhëniet mes një klase dhe mësuesve dhe në marrëdhëniet mes një shkolle dhe shkollave të tjera e me radh në marrëdhëniet pastaj me institucionet dhe me prindrit padyshim. Sepse në këtë mënyrë kjo teknologji na e bën mundësinë që të kemi përballë një pasqyrë shumë transparente dhe të gjithë kompleksitetit të lidhjeve dhe të ndërlidhjeve në gjithë sistemin e dijes, në e mundësin që të kemi një pamje të qartë të
nivelit përgjithshëm, të kemi pamjet qartë ecurisë individuale të nxënësve, të kemi pamjet qartë zotësisë dhe të aftësisë së mësuesve për të përcjell dijen, dhe të kemi pamjet qartë dhe të mënyrës se si prindrit janë përfshirë në këtë proces. Kështu që ky është një projekt teknologjik, por që pas më të vori ndryshim do të ketë një impakt shumë të madh në lidhjet njerëzore mes të gjitha tyre që e bëjnë të jetojë sistemin e arsimit dhe përmes tyre lidhjeve njerëzore në përcjelljen në kohë reale të një informacioni jashtëzakonisht voluminos që përndryshe do të duhej shumë kohë për ta nxjerrë dhe për ta përpunuar. Në prezantimin e shkëlqyer që bëri Zysha, Në prezantimin e shkëlqyer që bëri ajo që bëri sigurisht Zysha, unë nuk e di se çfarë është tani. Specialistja goca e dy mësuesve, sepse realisht prezantimi ishte i shkëlqyer, u pa qartë pikërisht kjo gjë që sistemi krijon kushtet për mbledhjen dhe përpunimin e një mase informacioni të jashtëzakonshme që do të ketë ndikim të drejtë për drejtë jo vetëm tek mënyra se si do të përmirësohet mësimdhënia, se si do të përmirësohet procesi i marrjes dijeve, por edhe mënyra se si do të kuptojnë dhe do të veprojnë institucionet, drejtoritë arsimore, Ministria e Arsimit, vetë qeveria, pikërisht bazuar të ky informacion shumë i madh që do të marrin. Dhe pa dyshim, ky projekt do të bëjë të mundur që të gjithë nxënësit e gjimnazeve të Shqipërisë të mos kenë më asnjë kufi ndarës me zonash më të mirë qëna dhe zonash më të varfra, mes qëndrës dhe periferis, sepse të gjithë do t'jenë të barabartë për para burimeve dijes dhe mundësive për dije, duke bërë kështu të gatshëm që të përballojmë pjesën tjetër të studimeve të tyre me një bagazh që faktikisht është ai që vendosin ata vetë për mes vullnetit të tyre, po jo që imponohet nga kushtet e ndryshme në zonat ndryshme të vendit. Besoj që kemi arsye të jemi shumë krenarë që sot ne kemi nisur me këtë fazë tre historike të transformimit të arsimit në Shqipëri dhe jam i bindur që me përfundimin e këtij projekti në tre vitet e ardhshme ne do të kemi mundësinë të themi se jemi në kushtet e një transformimi të pandodhur më parë, përmes cilit pa asnjë dyshim do të kemi mundësi të shohim më tutje dhe të sjellim transformime që sot mbase as nuk mund t'i imagjinojmë. Shumë faleminderit.